Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. 16 tetori mbetet përjetësisht fest në familjen e madhe të Top Medias pasi përkon me ditëlindjen e themeluesit të ndjer Dritan Hoxha. Në 54 vjetorin e tij ka qenë Lori Hoxha, e cila ka marrë vëmendjen e të gjithëve përmes fjalimit emocionues dedikuar tatit, teksa bënte gëzuar për gjithë arritjet e sukseseve të deritanishme, duke falendëruar çdo që ka kontribuar në të. Lori rikujtoi me zë të lartë se ç'nder dhe ç'përgjegjësisht i është vajza e njeriu si Dritan Hoxha. Çfarë nderi, çfarë kënaqësie, çfarë privilegji, çfarë vështirësie, çfarë lufte, çfarë bekimi dhe çfarë mallkimi pas ka qenë të vijë në vajza Dritan Hoxhes. U zgjova sot në ditën tënde, të cilën kemi vite që se festojmë dot më bashk, dhe kujtime se siç nga Rozafa deri tek Sheratoni, më mbaje krahtejet e kësaj festoje për vjetorin tënd dhe bëj pjesë të tij bashkëpunëtor të ndryshëm. Energjia jote që her pas here të mbyste, her pas here të ngrinte në qiell, nuk mungonte në tavolinat e të gjithëve që festonin për ty dhe për vete. U zgjova sot me mall, por edhe me inatin që nuk më përgatite dhe të më kaloje stafetën tim, megjithëse dyshoj që do të më kaloje kaq herët, sepse sot do ishte vetëm 54 vjeç. Nëse të kam njohur ai sa duhet në ato 14 vitet e shkurtra, besoj që do ndiheshe i sfiduar nga unë. Megjithëse ja ku jemi dhe unë stafetën e mora vet me dëshirë dhe me luftë, u shprendër të tjera Lori. Trashëgimtarja e Top Channel e mbylli fjalimin duke shtuar se do të ishte zgënjyese për të mos bënte asgjë për ta çuar para televizionin, për cilin jati punoi dhe sakrifikoi me aq pasion për vite me radhë.